when you are begin? Sot unë bëna aplikim për kartë, me që më kishtë e mbaruar, por unë mund të lesh edhe një ditë tjetër, por kryesisht për të përcjellë të qytetarët që duhet të gjithë secili të marrin kartën e identitetit, përveç që janë të nevojshme për gjitha shërbimet që kryhen, por që edhe zgjidhjet e 25 prillit po afrohen. Ktu është drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile të Shqipërisë. Normalisht, përveç kërkesave të herpasueshme nga punojësit e gjendjes civile apo punojësit të bashkisë, apo nga kërkesa apo kontakte që na kena edhe ne për njësi, u kena kërkuar që të realizojnë këto detyrime që janë tepër të nevojshme për ta. Edhe Ministria e Mbrojtjes nëpërmes drejtorisë së gjendjes civile realizon takime duke kërkuar gjithë qytetarëve në çdo bashki që të pajisen me karta të identitetit. Që të jenë të gatshëm, pra edhe për 25 prillin, po edhe për shërbimet e nevojshme ndaj tyre. Kështu që edhe herë unë ju bajthire gjithë banorëve që të vinë të aplikojnë, zyrat janë të gatshme të shërbejnë, normalisht janë në gjitha njësit, jo vetëm bashkinë e Koplikut zyrat, dhe do kenë shërbim të shpejt dhe të sakt nga zyrat që veprojnë, apo zyrat e aleatit që janë në përmalësi të madhe. Faleminderit drejtor. Sot jam së bashku me kryetarin e bashkisë, Malësisë Madhe. Jemi së bashku në gjithë të turin që ne kemi filluar në përbashki për t'u bërë thirrje të gjithë qytetarëve të Bashkisë Madhe dhe jo vetëm, për gjithë Shqipërisë, të gjithë ata që posjedojnë një dokument biometrik të pavlefshëm tashmë të skaduar, t'u drejtojnë zyrave të aplikimit pranë bashkive apo njësive administrative për t'u pajisur me dokumentin e ri. Unë falenderoj Toninin, në radhë pare falenderoj për kushtet e shkëlqyra që i ka ofruar banorve të Bashkisë Koplik për aplikimin, por edhe për shërbimin e gjendjes civile. Janë në kushte dhe shërbim shumë cilësor, duhen vetëm pak sekonda, pak vullnet që të vim të pajisemi dhe më pas të posedojmë letër njoftimin elektronik. Atë që tha dhe kryetari, letër njoftimi elektronik apo ID karta nuk është thjesht dokumenti me anë të cilit ne duhet të shprehim vullnetin ton ditën e zgjedhjeve, por është çelësi i cili do çdo derë të pushtetit vendor, pushtetit qendror, në institucione publike dhe private për të përfituar shërbimet më elementare. Gjithashtu, duke filluar tashmë u bë më shumë se një muaj, ne punojmë dhe ofrojmë shërbimin ton në zyrat e aplikimit për dokumenta biometrik edhe ditëve të shtuna, ashtu sikurse zyrat e shërbimit gjendje civile janë orientuar dhe ju është kërkuar nëse ka fluks në sportelet e tyre të qëndrojnë dhe mbas orarit zyrtar me qëllim që t'i shërbejmë çdo qytetari edhe në ditët e javës kur ai nuk ka mundësi, ne i ofrojmë ditën e pushimit për të ardhur pranë zyrave tona. Faleminderit.